Mirëmbrëma, mirë se erdhët edhe sonte në Pak nga të gjitha. Do t'jemi së bashku edhe në këtë mbrëmje të sejntes në ekranin e RTS Korçës. Do t'ju krijoj mundësinë të gjithë teleshikuesve të njohim një profil të një prej profesorëve, cilët kam kënaqësi dhe nder ta kem të ftuar në këtë studio, për të njohur me gjithë veprimtarinë e tij shkencore e më pas do të kthehemi në studio për një bisedë shumë interesante. Akademik profesor doktor Nazim Gruda me një përvojë 40 vjeçare në fushën e kërkimit shkencor në bujqësinë e qëndrueshme, i specializuar për hortikulturë, qysh prej vitit 2011 është pedagog në Universitetin e Bonit në Departamentin e Shkencave Hortikulturore në Gjermani. Profesor Gruda është lektor në disa universitete të Gjermanisë, në Virginia dhe Florida në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Irlandë, në Universitetin Politeknik të Kartagjenës në Spanjë, në Universitetin Çukurova në Turqi, në Greqi e të tjerë. Profesor Gruda është ekspert i platformës teknike rajonale për bujqësinë e gjelbër, i çështjeve me fokus në prodhimin e qëndrueshëm të perimeve, ndryshimeve të klimës dhe problemeve që lidhen me hortikulturën. Është përgjegjës për strategjinë gjermane të reduktimit të përdorimit të troftës në hortikulturë në kuadër të përshtatjeve ndaj ndryshimeve klimatike. Kryetari i grupit të punës në katedrën e cilësisë së ushqimeve bimore, në Qendrën e Shkencave të Jetës dhe Ushqimit. Qysh nga viti 2012 është akademik e zgjedhur i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Në vitin 2025 ai u bë pjesë e Akademisë Kineze të Shkencave. Është antar nderi i Akademisë së Shkencave Bujqësore në Rumani, antar i Akademisë Bujqësore më të vjetër në botë në Itali. Nga viti 2021 në vazhdim është antar i Komitetit të Përhershëm të Programit të Doktoraturës në Sistemet e Qëndrueshme Bujqësore dhe Pyjore dhe Siguria Ushqimore në Universitetin e Napolit në Itali. Është antar i Akademisë së Shkencave në Lituani. Profesor Gruda është organizator i simpoziumit të dytë ndërkombëtar mbi analizën e substratit për kultivimin pa tokë. Profesor Gruda është bashkautor i praktikave të mira bujqësore për perimet serë në vendet e Europës juglindore dhe në zonën mesdhetare. Ka botuar më shumë se 400 punime shkencore dhe teknike në revista ndërkombëtare. Është hartues i 38 librave dhe kapitujve të librave, përfshirë 4 akta hortikulture. Është hartues i mbi 200 artikujve të listuar në Scopus dhe recensues për disa revista ndërkombëtare, mes tyre edhe New Forest. Profesor Nazim Gruda është vlerësuar me certifikat mirënjohje nga Qendra Kombëtare e Kërkimit dhe Zhvillimit për Bujqësi të Qëndrueshme në Mbretërinë e Arabisë Saudite, me medalje si organizatori i simpoziumit të 9 Europës Juglindore mbi perimet dhe patatet në Rumani, me çmimin për punimin më të mirë në hortikulturë për artikullin Potenciali futjes së perimeve aziatike në Europë. Është vlerësuar me çmimin Dr. Heinrich Bauer për punën e tij shkencore nga Qendra e Shkencave të Jetës dhe Ushqimit dhe Qendra e Kërkimit në Irlandë. Sipas Universitetit Stanford, profesor Dr. Nazim Gruda është pjesë e studiuesve më të mirë në botë. Profesor Dr. Nazim Gruda është një profesor i nderuar i cili tashmë prej disa vitesh zhvillon veprimtarinë e tij akademike, punën e tij kërkimore shkencore në Gjermani. Është kënaqësi, nder, po dhe privilegj për mua dhe për gjithë teleshikuesit ta kemi të ftuar në një studio për të zhvilluar me të një bisedë shumë interesante. Është kënaqësi që e kemi në qytetin e Korçës, po kaq kënaqësi që ai ka filluar tashmë prej disa kohësh një bashkëpunim edhe me kolegët e tij në Universitetin e Korçës. Profesor, mirë se erdhët në ekranin ton. Faleminderit. Është kënaqësi shumë për mua, ju uroj shumë suksese në gjithë veprimtarinë tuaj, ju krijuar mundësi teleshikuesve të njohin punën tuaj kërkimore shkencore tashmë prej 4 dekadash. Po. Të falenderoj që gjete kohë nga koha jote që është shumë e çmuar. Faleminderit. Profesor, kam shumë pyetje kur kam lexuar CV-n tuaj, një punë voluminoze, pjesëmarrja juaj në 10 konferenca ndërkombëtare kryesisht, jeni lektor në disa prej universiteteve në krejt botën. Profesor, çfarë shqetëson sot më shumë njeriu? Nëse bëhet fjalë për klimën, për ato që ne konsumojmë, është një pyetje që i lind çdo teleshikuesi. Janë disa probleme që shqetësojnë njeriu në botën e sotme, po në fundit kjo varet nga vetë njeriu, varet nga bota e tij kulturore, nga bota e tij shpirtërore ose edhe e saj, se nuk e gjithë një gjimie. Dhe si përfundim ne mund të themi që çdo njeri ka perceptimin e vet ka shi probleme që shqetësojnë sot
por në përgjithësi shoqëria jonë është e ballafaquar me disa probleme dhe një prej këtyre problemeve kryesore, të cilët edhe ju e përmendët, është edhe ndryshimi i klimës dhe se si do të përballemi ne karshi këtij ndryshimi të klimës në periudhën e mëtejshme. Le të themi, jo vetëm ne që jetojmë sot, por si do të përballen dhe brezat e tjerë që do vinë në këtë lloj ndryshimi që po ndodh shumë shpejt në krahasim me të shkurën dhe ku ne shpesh herë e vëmë re që nuk jemi të përgatitur për të. Dhe në fakt janë natyrisht shumë fusha që ju prekni, po ajo që të bën përshtypje kur lexon gjithë veprimtarinë tuaj, profesor, është fakti që ju më shoni tek hortikultura. Po, unë jam i specializuar për hortikulturë. Për hortikulturë. Për ta kuptuar për gjithë teleshikuesit. Çfarë është hortikultura, si ta kuptojmë? Hortikultura është shkenca dhe arti i parë, mund të them unë, në botë. Është prodhimi i specializuar, i prodhimi intensiv i specializuar, i atyre që njeriu ka dashur të ketë sa më pranë vetes. Në qoftë se më parë me fjalë është kopshtaria, po themi hortikultura sepse duam që ta zgjerojmë këtë, megjithëse është fjalë huaj dhe unë përgjithsisht jam për fjalët e vendit, për fjalët tona, po nuk kam gjetur në një fjalë të tillë që mund të themi që mund ta zëvendësojmë 100%. Domethënë që është më mirë ta ruajmë sa kohë që nuk kemi një fjalë, se mund të themi kopshtaria dhe do reduktohet. E kuptoj. Në qoftë se shikojmë zhvillimin e njeriut në disa mijë vjeçar, atëherë ato kur filloi me kujdesin dhe kultivimin e bimëve, një pjesë për tyre i morin dhe i ruajti afër shtëpisë. Dhe bëri edhe një oborr, dhe ato bimë që janë brenda këtij oborri, domethënë perimet, frutat dhe bimët zbukuruese, bëjmë pjesë në hortikulturë. Dhe sot nuk është vetëm ky prodhim që është brenda shtëpisë, por është ky prodhim që ka të bëjë me këto lloj bimësh që përmendëm më parë, dhe njëkohësisht shtrihet edhe në serat, pra në mjediset e mbrojtura, dhe kur flas për mjediset e mbrojtura shtrihet edhe në ato që ne themi kultivimin në lartësi, domethënë me vertical farming ose me indoor farming, domethënë e gjithë tërësia e prodhimit të bimëve të përmendura, sikurse janë frutat, perimet dhe bimët zbukuruese, me një intensitet të lartë. Dhe si do të lidhen ndryshimet e klimës që përmendëm pak më parë me hortikulturën, a do të ndikojë tek hortikultura? Në hortikulturën dhe në përgjithësi me bujqësinë kemi ka një natyrë duale, ka një natyrë që prek të dyja pjesët. Domethënë, nga njëra anë ne themi që klima me ndryshimet e saj ka ndikim në hortikulturë, pse? Sepse flasim për rritjen e temperaturave, dhe në vitin 2024 për shembull kemi një rritje temperaturave që ka kaluar atë cak që ka vendosur, që u vendos para disa vitesh në Paris, për 1.5 gradë Celsius, në krahasim me kohën e para industrializimit, dhe njëkohësisht rritet edhe gazi karbonik, dhe këto ndryshime kanë si pasojë ndryshime të tjera në perceptimin, domethënë në rreshjet, por nga ana tjetër hortikultura vetë dhe bujqësia vetë kanë një ndikim në klimën. Si është ky ndikim? Kemi për shembull shifrat që janë reale, që thonë që 30 deri në 34% të gazit që ndikon në klimën e sotme vjen nga prodhimet bujqësore dhe nga përgjithsisht nga ushqimi, domethënë nga fut, dhe nga ana tjetër 70% e ujit që përdoret për prodhimin e këtyre bimëve. Domethënë kemi atë si thuash, nga njëra anë ndikimin e klimës në hortikulturë dhe nga ana tjetër ndikimin e hortikulturës në klimë. Në klimë, shumë interesante. Tani do të shohim një foto në ekran dhe do ta komentojmë pikërisht, nuk e di nëse ka lidhje drejt për drejt me hortikulturën. Po? Po,
këto janë mënyrat e kultivimit pa tokë, do më thonë që në fundit kemi mundësin që në qoftë se për shembull një tokë e cila nuk është pjellore, ose në një vend e cili nuk mund të lejoj kultivimin ose selitjen e bimbe direkt në serë në tokë, përdorim disa substrate dhe rishte, substrate bimore, dhe këto substrate bimore bëjnë të mundur që ne të mund të kultivojmë duke pasur të rregulluar jo vetëm faktorët e mjedisit, temperaturën, ujin, gazin karbonik, dritën në këtë rast, por njëkohësisht edhe pjesën e tokës, domethënë pjesën e dhe rishta zëvendëson tokën, domethënë që në fundit mund të bëjmë një Ky është një lloj eksperimenti që është bërë profesor? Jo, nuk është eksperiment, është një mënyrë që ka vite që është futur në prodhim. Në fillim fare është është përdorur për të eksperimentuar dhe për të parë se si bëhet marrja e mineraleve nga toka. Dhe më vonë në luftën e dytë botërore është një moment historik që ka ngelur për të ushqyer një pjesë të ushtrisë amerikane që ishte në ishët Hawaii dhe që nuk ishte mundësi për të prodhuar. Përdorën këto lloj mënyre kultivimi dhe që atëherë ka marrë zhvillimin në një shkallë më të lartë. A ka kjo lidhje me klimën, me qenë se ju më pyetët më parë? Indirekt ka, domethënë jo drejt për drejt, por ka, sepse në fundit çdo gjë që ne themi që prodhohet në serë, ka një ndikim direkt në për sa i përket energjisë dhe faktorëve të tjerë të prodhimit në serë që rrisin gazrat që kanë një ndikim në rritjen e temperaturës në planet, dhe nga ana tjetër mund ta përdorim këtë lloj kultivimi edhe njëkohësisht edhe serat, mjediset e mbrojtura, për të minimalizuar, për të ulur ndikimin e klimës në prodhimet, në mënyrën e prodhimit të prodhimeve bujqësore dhe të prodhimeve të hortikulturore. Për shembull, domatat që pam këtu ose perimet janë komplet kontrolluara dhe duke qenë kontrolluar ne e dim se sa përqind për shembull të plerave mineral do t'i japim, pra ulim ndikimin e plerave mineral. Në një kohë duhet kemi kujdes sepse në fundit rritet energjia, dhe duke rritur energjia domethënë që shkojmë në anën tjetër. Pra është gjithmonë kërkohet një balans. Hyn këtu edhe përdorimi i torfës në hortikulturë? Hyn edhe përdorimi i torfës, hyn në të dyja, faleminderit për pyetjen, në të dyja me këndvështrimet. E para duhet kemi parasysh që tokat torfike përbëjnë në rrozullin ton 3% të sipërfaqes, dhe nga ana tjetër ne flasim dhe ndihemi të indinjuar për shembull kur flasim për pyjet e Amazonës, sepse themi që duke prishur pyjet e Amazonës, ne prishim ato që është mushkëria e planetit, dhe të gjithë janë të sensibilizuar dhe e dinë që ne në fundit duhet i ruajmë pyjet, duhet i shtojmë ato përmes mënyrës së qëndrueshme të shtimit të pyjeve, por nga ana tjetër nuk jemi të sensibilizuar për tokat torfike, të cilat janë toka që ruajnë lagështinë dhe që në fundin në bilancin e gazit që prodhohet dhe që kanë ndikim në rritjen e temperaturave, kanë ndikim më të madh, thuajse deri në 2 herë më të madh se ato pyjeve. Domethënë, në qoftë se neve do marrim torfën nga këto toka që janë torfike dhe që do ta përdorim në këtë lloj mjedise kultivimi, atëherë në fundit do arrim që të marrim një pjesë të atij materialit të cili po të mbeste aty ku është, do të kishte mundësinë për të lidhur një pjesë të gazit karbonik. Dhe kjo është një nga rrugat ose rruga kryesore e uljes së ndikimit të bujqësisë në kashi klimës, sepse rrisim karbonin në tokë. Duke rritur karbonin në tokë, arrim që ne të kemi një lloj kontrapeshe kashi ndikimeve që bëhen në përpjekje për të krijuar një lloj ekuilibri. Po. Në përpjekje për. Ndjekim dhe një foto të dytë tani
që ndoshta të na çojë në një pyetje që ka të bëjë pak me serat? Me serat, po nuk është direkt në serë, jemi në prodhimin në mjediset të mbrojtura, në mjediset të mbyllura. Është një lloj vertical farming, me fjalë një lloj kultivimin lartësi, sepse shikojmë që nuk kemi vetëm një brez, një rrafsh, po kemi 1, 2, 3, 4, 5 rrafshe të prodhimit të bimë. Është mënyra më intensive e prodhimit të bimëve, një mënyrë e cila nuk kërkon, është komplet e shkëputur nga toka, domethënë që nuk kemi. Dhe si ushqehen ato bimë, profesor? Ato bimë ushqehen përmes një qarkullimi të. Shikojmë disa tubacione aty të lidhura që. Aty qarkullon një nutrient solution, domethënë qarkullon tërësira ujore, domethënë uji i përzier me plerat, dhe përmes këtyre plerave, sipas mënyrës, sepse ka disa lloje mënyra kultivimit, bimët arrin që përmes rrënjëve të arrin të marrin ato që duan, dhe sintetizimi bëhet artificial përmes dritës që i kemi dhënë mundësinë ne në këto lloj mjedisesh, duke punuar me llampat LED që janë shumë përhapura, që të arrin dhe të kryejnë asimilimin e tyre këto bimë dhe të sintetizojnë lëndë organike, të cilat më pas do të grumbullohen në frutin ose në biomasën e bimëve. Profesor, ne në përgjithësi etiketojmë shoqërinë e sotme një shoqëri konsumatore dhe shpeshherë në diskutime të ndryshme lind debati i prodhimit në mënyrë intensive të perimeve në sera. Cilat janë sfidat në fakt me cilat përballet jo vetëm prodhuesi, por edhe ne si konsumator nga ato çka marrim nga serat, se shpeshherë interpretohen ka konotacione të ndryshme për ato që ne konsumojmë përsa i përket prodhimeve nga sera. Po, është vërtet sepse, sikur se thash më parë, nëse flasim për pjesën e energjisë, prodhimi në sera kërkon një energji shumë të lartë. Dhe duke kërkuar një energji të lartë, atëherë kemi problemin edhe ndeshemi me atë që do ketë ndikim në rritjen e faktorëve që do ketë ndikim në ndryshimet e klimës. Kjo është njëra anë. Ana tjetër është që ne kemi mundësinë që të gjitha treguesit, parametrat që duhet të krijohen kësaj bime, mund t'i rregullojmë vetë si me dorë në një rang optimal. Domethënë që ne mund të arrijmë të kursejmë plera, pothuajse në këto mjediset që treguohet ju më parë në këto dy lloj sistemesh, pothuajse nuk përdoren fare spërkatje, sepse nëse do kemi një higjenë të mirë dhe do ruhemi që të mos futen smundje dhe parazit në serë, atëherë nuk ka sepse të ketë të tillë dhe s'duhet bëjmë spërkatje. Dhe nga ana tjetër duke bërë një optimim të gjitha treguesve dhe parametrave, domethënë që bimët arrin të marrin një minimum të plerave, dhe njëkohësisht do përdorin një minimum të ujit që i duhet atyre për zhvillimin e tyre. Domethënë kemi dy anë. Anën e parë që ka një ndikim në klimë që është energjia, dhe anën e dytë e cila ka të bëjë me atë që si i prodhojmë këto bimë dhe duke i optimuar të gjithë parametrat, domethënë që ne i reduktojmë në një minimum kërkesat që ka bima dhe nuk ndotim mjedisin. A mund dhe kemi mundësi ne për të kontribuar në pjesën e parë, se pjesa e dytë është pozitive, po edhe këtu kemi mundësi, dhe ajo që kemi ne me mundësi është që të përdoren mënyrat të cilat janë më efikase që të ulim energjinë dhe të rrisim eficiencën, kjo për këtë bëhet fjalë, dhe nga ana tjetër nëse të përdorim për shembull panelet e diellore, ose do përdorim energji të tjera të rinovueshme, atëherë edhe këtë problem e kemi marrë me vete. Prodhimi në sera ka dhe një tjetër përparësi, sepse në fund të fundit, ose në mjediset të mbrojtura, sepse në fundit kemi një prodhim të kontrolluar, domethënë që mund të operojmë edhe me cilësinë. Dhe kur flasim për konsumatorin, kjo është kërkesa kryesore që të kemi cilësi. Pra, nëse ne dhe ka studime dhe unë për fat mirë jam i përfshirë në disa përlloj këtyre studime, do të thonë që mund të flas se thuash nga përvoja ime drejt për drejt, ka studime të tilla të cilat tregojnë që ne kemi mundësi ose mund të rregullojmë në një mënyrë të tillë që
cilësia e prodhimit të rritet përmes këtyre faktorëve që ne optimojmë në serë. Ndërkohë, profesor, duhet ndalem pak tek kultivimi i domateve. Dhe tek elementet e reja teknologjike të cilat përdoren për kultivimin e domateve. Po, domatja është bima kryesore, jo vetëm është bima kryesore që kultivohet, jo vetëm tek ne, po në gjithë botën, dhe njëkohësisht nga perimet plasë, dhe njëkohësisht është edhe ajo që konsumohet më shumë. Dhe prandaj është gjetur si një mundësi për ta marrë si një model, dhe ka shumë punime me domatën. Po, në fakt, ato që bëhen me domatën, nësot janë, se tuar sfida që nuk janë vetëm të domatës, po janë edhe të bimëve të tjera. Janë dhe të bimëve të tjera. Ne mund të ngelemi tek prodhimi i domatës, ose mund të zgjerojmë më tutje. Ajo që mendoj unë që shikohet si tendencë, nëse do ngelim tek serat, është që në kohët e fundit kemi një rritje të publikacioneve që kanë të bëjnë me efektin e dritës. Sepse përmes zhvillimit të llampave të LED, të cilat nuk arrin që të japin energji, domethënë energji termike në bimë dhe nuk kanë ndikim negativ, ato kanë një eficiencë në përdorimin e dritës dhe duke pasur këtë eficiencë në dritë, domethënë që ne mund të arrijmë të operojmë dhe të prodhojmë më tepër ose me një cilësi më të lartë. Dhe nga ana tjetër ajo që nuk duhet harruar sot për mendimin tim është që është se thuaç aplikimi që kemi neve karshi inteligjencës artificiale. Me një fjalë, përmes mënyrës që shikohet se si është prodhuar ose çfarë parametrash kemi pasur dhe këto parametra i mundohemi të optimojmë, kjo quhet digital twins, domethënë që janë dy binjak po në mënyrë digitale. Pra arrim që këto kushte t'i analizojmë përmes inteligjencës artificiale dhe të krijojmë një platformë paraprake për prodhimin e perimeve në sera ose edhe jashtë serave, dhe kjo themun është një nga sfidat më kryesore që do ketë ndikim mbase në këtë 10 vjeçar, po mbase edhe në 10 vjeçarët që vinë më tutje. Do të kthehet në një realitet të prekshëm kjo? Është në realitet të prekshëm në nivel eksperimentues, dhe po punohet dhe ka disa, si thuaç, projekte pilot që është implementuar, është e futur edhe në prodhim, por nuk është e futur në atë masë që mund të flasim për një përgjithësim të përdorimit të saj. Domethënë, do duhet sa kohë dhe mendoj që në vitet që vinë, në dekadat që vinë, mbase do marri përsipër të gjithë aktivitetin tonë që bëjmë sot për sot. Megjithatë, nuk mendoj që do marri përsipër aftësinë e kopshtarit ose aftësinë e atë profesionistit që në fundit i koordinon të gjitha këto lloj parametra dhe edhe të i drejton këto procedura. Pra nuk kam atë frikë që kanë shumica që do vi një kohë që inteligjenca artificiale do na zotërojë ne. Them që duke ruajtur etikën, sikurse në disa drejtime të tjera, edhe në këtë drejtim, edhe në bujqësi, edhe në hortikulturë. Do jetë e mirë menaxhueshme nga vetë njeriu, ndoshta. Atëherë do na ndihmoj, them ne, po jo që do na mbizotroj. E kuptoj. Fotoja që e fundit që pam pak më parë, profesor, mund të lidhet me atë që ndoshta në fushën tuaj quhet një kulturë pa tokë? Po, të dyja janë kultura pa tokë. Sepse e para vin nga anglishtja, me i fjalë me që është gjuha më e përhapur në komunikimin profesional, soil is culture. Domethënë soil është toka dhe soilless është pa tokë, dhe culture është kultura e kultivimit, kultura pa tokë. Domethënë të dyja, një ishte në serë dhe një ishte në një sallë, në një mjedis tjetër, po të dyja janë kultivime pa tokë. O përdoret substrat bimor, domethënë një dërishte, ose mund të spërkaten nga poshtë përmes aeroponik, dhe bëjnë të mundur që tërësira ujore të
të bie në kontakt me rrënjët, dhe rrënjët të marrin përsipër thithjen e saj, dhe njëkohësisht të bëjnë transmetimin sikurse është krejt normal në Se kjo është një, të themi, term i ri që duket edhe pak e çuditshme, gati e pamundur se si të kultivohet diçka pa prezencën e tokës. Duhet të mos harrojmë për masat. Me një fjalë, Patjetër. Me një fjalë, edhe sot e kësaj dite, prodhimi kryesor vjen nga toka. Nga toka, patjetër. Edhe sot e kësaj dite prodhimi kryesor vjen nga prodhimi në fush. Dhe një pjesë e vogël nga ana e sipërfaqes është në sera dhe një pjesë akoma më e vogël është në mjediset e tjera të mbrojtura. Megjithatë serat, nëse flasim për serat, pra për mjediset e mbrojtura që në shqip do ishte mjedis i mbrojtur, por që ne përdorim fjalën ser, më duket si vjen nga turqishtja se sapo u ktheva nga një trip në Turqi dhe edhe ato përdorim po këtë fjalë. Edhe në italisht është po sera, domethënë nga ana ekonomike 60% e perimeve që prodhohen në sera ose në mjediset të mbrojtura në tërësi, dhe këtu nuk janë vetëm ato të sofistikuara, por edhe ato që janë të mbuluara me një plasmas, 60% e fitimit vjen prej tyre. Megjithëse sipërfaqja është shumë më e ulët se sa sipërfaqja që kemi neve në fushë për prodhimin e zakonshëm. E kuptoj. Tani do t'i lutesha teknikës të ndjekim 2 video dhe profesori do të na shpjegoj pastaj se ku ndodhet edhe çfarë është diskutuar ndoshta në konferencën e radhës ku ai ka marrë pjesë, se ashtu sikurse theksuam që në fillim të këtij emisioni, profesori është pjesëmarrës tashmë prej shumë vitesh në konferenca në mbar botën. 400 scientific and technical publications and 36 books of chapters with approximately 200 scopus indexed papers, co-authored with researchers from more than 40 countries, reflecting his strong commitment to the international and interdisciplinary collaboration. Of the Chinese Academy of Sciences to present the Pi-Phi Distinguished Scientist Diploma and Award to Professor Burda. Let's congratulate Professor Burda on the honor. Atëherë, videoja në fakt që sapo ndoqëm është një pjesë e ceremonisë e cila tashmë tregon për zgjedhjen e profesorit si shkencëtar i shquar në Kin. Një nder, kënaqësi dhe privilegj për gjithë ne shqiptarët. Profesor, si ndiheni kur merrni vlerësime të tilla edhe kur ju bëjnë pjesë të akademive në mbar botën? Deri në Kinën e largët. Do të jemi sinqert. Kur pash atë ekranin e madh kur hyra, se ato që më ftuan, më futën një herë në sallë përpara se të fillonte ceremonia, kur pash të ekranin ngela kështu dhe thashë, po erë im është ai. Një ceremoni që ka ndodhur vitin e kaluar në tetor të vitit 2025, por një ngjarje tjetër e rëndësishme do të ndodhë në gusht të vitit 2026, një tjetër pjesëmarrje e profesorit kësaj herë në Japoni, bëhet fjalë për simpoziumin e 14 të Kongresit Ndërkombëtar të Hortikulturës që do të zhvillohet në Japoni, e ku tashmë profesori është përzgjedhur si kryetar i seksionit të prodhimit në sera dhe mjedise të mbrojtura nga Shoqata Ndërkombëtare e Shkencave të Hortikulturës. Po. Do zbulojmë pak megjithëse është në gusht, çfarë do ndodh në këtë simpozium? Po, në këtë simpozium do bëhet konfirmimi i zgjedhjeve që janë bërë më parë dhe që unë me ndihmën e kolegëve, sepse është një zgjedhje që bëhet me votim, domethënë me me atë simpatinë e kolegëve dhe njëkohësisht me votën e tyre arrita që të bëhem kryetar i këtij seksioni. Dhe ky konfirmim do bëhet në kongres, do bëhet në mënyrë zyrtare. Dhe nga ana tjetër në simpozion me 14, sikur se thatë ju, jam dhe njëkohësisht dhe i ftuar nderi, invited speaker për të mbajtur
një fjalë, një prezantim shkencor, të cilin qëllimisht e kam lidhur edhe me ndryshimet e klimës, po në këtë radhë e kam lidhur edhe me një punim që kam bërë vitin që shkoj për organizatën ndërkombëtare të ushqimeve dhe të bujqësisë FAO, me qendrën në Rom, ku njëkohësisht mora dhe ato se thuash politikat bujqësore. Domethënë, dua të bëj, dhe kjo është ideja, nuk e kam mbaruar akoma, dua të bëj një prezantim ku të flas për klimën, dhe jo vetëm për klimën, por edhe për ato që çfarë duhet bëjmë ne për inovacionet, për nismat, dhe njëkohësisht të lidh këta me atë që ne na pengon më tepër, sepse në fundit mund të kemi nisma dhe mund të kemi zbulime shkencore, por nëse këto nuk do mbështeten nga politika, atëherë këto nuk do arrin që të futen në prodhim. Dhe nëse ne flasim për shembull për në rang global, nuk mund të themi që jemi në njëjtin nivel që jemi në Komisionin Evropian, domethënë që nëse kemi disa piketa dhe themi që në vitin 2050 Europa do jetë neutrale për sa i përket klimës, kjo nuk është e thënë që të jetë në gjithë botën. Punohet në disa vende, po disa vende do janë tërhequr për arsyet e tyre ekonomike, dhe pikërisht këtë moment që është tepër vendimtar përmes disa tabelave dhe disa grafikeve, do mundohem që ta paraqes në Japoni. Profesor, ju jeni natyrisht keni botuar në 10 revista shkencore, artikuj të ndryshëm, keni trajtuar problematika të ndryshme që kanë bëjnë me klimën, me bujqësinë, po libri juaj i fundit, ajo që keni në dorë aktualisht, çfarë do të përcjellni te gjithë ata që i përkasin jo vetëm kësaj fusha? Libri im i fundit është një libër që lidhet me dy ngjarje, një familjare dhe një ngjarje tjetër që ka të bëjë me ndryshimet e gjithë secilit. Domethënë, e para ishte një, si thuash, kujtesë ndaj nënës time, dhe që në fundit nuk arriti të lexonte asnjë, se nuk dinte anglisht ose gjermanisht, nuk lexoi asnjë për publikimeve që përmendet ju, po që në fundit ka qenë si busull për mua, dhe e kisha si merak, si më thënë. Dhe tjetra ishte që sikurse është jeta, çdo njeri shkon drejt një moshe të caktuar, pjekurie dhe më tutje. Dhe ishte ajo se thuash çfarë do lëm për brezat që vinë. Dhe meqense kam pasur fatin dhe vazhdoj që të jem i involvuar në publikime, përmes publikime që bëhen, nuk e di se sa, po janë shumë vende dhe shumë partnerë që kam punuar dhe që ndihem shumë krenar që kam punuar me ta. Dhe mendova që të shkruaj një libër i cili tregon se si mund të shkruajmë një artikull shkencor. Dhe këtë libër e kam pothuajse përfunduar, jam në ato tratativat e fundit për të lidhur kontratën, dhe një gjë i kam kërkuar atyre që përmes 2 gjuhëve të tjera në Shqip të mos jemi lidhur në mënyrë kontraktore. Domethënë që kontratës ato duan t'i marrin shoqëritë, këto publish house duan t'i marrin të gjitha drejtat për të portal që të marrin të shesin librin. I thash në anglisht është okay, po në disa gjuhë të tjera, dhe nuk diskutohet që shqipja ishte një për këtyre gjuhët e para, mbase mund të jenë habitur, se për ata nuk është një treg Shqipërie, por për mua ishte me rëndësi. E kam lënë jashtë kontratës me qëllim që këtë publikim, nëse do gjendet mundësia që dikush të jetë interesuar për ta përkthyer, ta botojmë në Shqip. Ta botojmë në Shqip dhe dhe një ndihmë shumë e madhe, pa diskutim për gjitha universitetet në Shqipëri edhe për gjitha ata që kërkojnë t'i bashkohen kësaj fushe, pse jo shkencëtarët e rinj të këtij vendi. Profesor, ne u ta ndërpresim pak bisedën, do të ndjekim një montazh me foto nga veprimtaritë e profesorit, sepse do të mirëpresim në studio 2 pedagogë të tjerë të nderuar të Universitetit Fanoli, me cilët profesori tashmë prej
pak kohësh ka filluar një projekt shumë interesant, do ta ndajmë të tre së bashku për të kuptuar se çfarë po ndodh dhe deri në çfarë hapa është ky projekt. Jemi rikthyer në studio në këtë pjesë të dytë, tashmë na janë bashkuar edhe dy pedagogë të tjerë të Universitetit Fanoli. Kam kënaqësinë të rikthej në këtë studio profesor doktor Robert Damo, profesor miq se u riktheve. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi të rikthehemi bashkë për të tjera biseda interesante. Profesor asociuar doktor Anila Saraçi, edhe ajo pedagoge e Universitetit Fanoli, duket që dy pedagogët e dy fakulteteve të ndryshme janë bërë bashkë në një projekt i cili i ka bashkuar bashkë me profesor doktor Nazim Grutën, por duhet përmendur edhe me profesor asociuar doktor Ani Bajramin, me cilin jemi njohur në fakt në një puntat të kaluar, sepse i ka bashkuar gjuha, bima dhe njerëzit. Apo jo, profesore? Jemi rikthyer për të kuptuar se deri ku kemi shkuar. Po, ne kemi diskutuar në një emision vetë dhe ju faleminderit që më jepni përsëri mundësinë të flasim për këtë projekt, por që nga një emision realisht ka kaluar kohë dhe konstatoj me kënaqësi që pavarësisht pengesave të caktuara objektive, projekti ka ecur, bashkëpunimi ka qenë jashtëzakonisht i mirë, dhe kur bëhem bashkë të themi profesionistë të fushave të ndryshme, sigurisht që dhe produkti është më interesant edhe krijohen mundësi të reja për të parë më tej se si do vazhdojmë edhe atje ku dikur e kemi menduar që ç'lidhje kanë. Profesor Gruta, si u bët bashkë, si u duk ky projekt, ku e gjetët ju veten në... Shqipëria është një dorë, me një fjalë është e vogël, dhe në fundit ai që u bë sebeb për këtë punë ishte Ani, që nuk është sot këtu. Unë kisha ardhur në akademi dhe po flisnim për diçka tjetër, për të aplikuar në akademi, dhe ndërkohë patëm një bisedë me Anin dhe me bashkëpunëtor, me të tjerë nga Universiteti i Tiranës, dhe ato më treguan për idenë dhe për punën që po bënin edhe në terren përmes intervistave, që lidhin, si thua, botanikën me ato doket dhe zakonet që kemi ne nëpër zona. Dhe më vonë vëm një aplikim i cili doli me sukses dhe Ani tha që do ta bëni me zonjën. Me profesor Anilën. Me Anilën, po, dhe këtë kemi filluar që... Kemi filluar që në qershor vjet. Po, domethënë po bëhet gati rreth një vit që kemi filluar punën dhe po punojmë të tre bashkë, së bashku me Anin 4, për të ecur në këtë projekt që kemi filluar. Po. Profesor Berti, pozicioni juaj, tani ne kemi patur mundësinë të realizojmë, unë kam tekstuar një nga emisionet më të bukura, profesori më ka vënë në dispozicion me 10 foto ku unë i kam prezantuar publikut një punë të jashtëzakonshme që profesori ka bërë në terren. Tani kur bëhet fjalë për bashkëpunimin me një fakultet tjetër që duket sikur nuk ka lidhje me fushën tuaj, me fakultetin e filologjisë. E para është fjala, thot profesorja, apo duam ajo është. Por është dhe materiali konkret. Materiali konkret, pa diskutim. Natyra, atë që na ka dhe natyra. Dhe ne atë që na ka dhe natyra duhet të shfrytëzojmë dhe kemi shfrytëzuar. Dhe veçanërisht populli ynë ka një traditë të lashtë për shfrytëzimin e resursave natyrore ose resursave gjenetike, dhe në kuadër të resursave gjenetike ne kemi bërë dhe një emision, do të thënë së bashku, kemi prekur disa probleme. Kështu që fusha ku ne po bashkëpunojmë është fusha e etnobotanikës, që do të thotë me dy fjalë përdorimi popullor i bimësisë. Unë jam marrë me biodiversitetin dhe vazhdoj të merrem me biodiversitetin, e cila është bazë dhe e etnobotanikës. Ndërsa interpretimi, përdorimi ose emërtimet e bimëve pastaj janë probleme të fushave tjera, të antropologjisë, të gjuhësisë,
dhe duke qenë një fushë e gjithanshme ose e lidhur edhe me shkencat të tjera, do thënë është mundësi që jo vetëm midis antropologjisë, gjuhësisë, agronomisë, veterinarisë, ekologjisë e të tjera mundet të bashkëpunohet, sepse është një fushë interesante, veçanërisht mbas viteve 1990 ose mbas viteve 2000, ka filluar si fushë intensive të zhvillohet dhe të rriten kërkimet në botë dhe në Europë gjithashtu, por mbas 2000-2005 kanë filluar edhe në vendin tonë për shkak të ruajtjes traditave. Traditat pak a shumë janë si vlerat arkeologjike. Të gjithë jemi të interesuar për ruajtjen e vlerave arkeologjike, si arkeologët gërmojnë dhe gjurmojnë ku ka vlerë arkeologjike për t'i nxjerrë në pak ato, por edhe për t'i ruajtur, po mos të dëmtuar. E njëjta gjë bëhet edhe me traditat në fusha tjera. Në rastin konkret me përdorimin e bimëve. Kështu që bashkëpunimi është i domosdoshëm, nuk mund ta bëj studimet etnobotanike një specialisti vetëm, qofshin edhe një grup specialistësh të njëjtër fushë. Pra duhet sa më tepër të jetë sa më gjithë përfshirës grupi, aq më i plot mund bëhen studimet. Biolog, botanist, agronom e të tjerë që mos i përsëritim ndonjëherë. Ne do të ndjekim tani një grup fotosh që profesorët më kanë vënë në dispozicion, duket që puna në teren që ata kanë bërë për gjatë gjithë këtij arku kohor të një viti, natyrisht kanë sjell edhe diçka të re në këtë projekt. Tani në foto shohim një domate, po e veçanta e saj. Profesor? Kjo është foto e bërë në Kurtes. Është domate e verdhë, është e një madhësie të mesme, një kokër e frutit mesatare mund të jetë 250, 300, 350 gram, ka një shi të veçantë, do të thotë shumë të pranueshme, pavarësisht se ne e njohim shumë pak. Sipas të dhënave që kemi grumbulluar në fermeri që vazhdon të ta mbyllte ende këtë domate për nevojat e veta, ai ka të paktën 100 vjet që kultivon në familjen e vet. Ose 100 vjet. Kjo është e njëjta, por e hapur, kur shikohet karakteristikat e frutit, nuk i ka ato, si themi ne, damarët e brendshëm, ose ato pjesët kërcellore të brendshme, të cilat shpesh ne i konsiderojmë jo të përshtatshme për konsum. Të njëjtën domate, ne kemi gjetur edhe në Qavzes, dhe në Qavzes paktën ishte mbi 70 vjeçare që kultivoshin në njëjtën familje, dhe në bankën gjenetike në Tiranë, kjo ka hyrë si rezursë që nga vitet 85, dhe një domate e verdhë Korçës është regjistruar në bankën gjenetike. Edhe kjo është e njëjta? Është e njëjta. Po, vazhdojmë edhe me foton tjetër? Atëherë, këtu po e marr unë për sipër. Po, profesor. Mbasi u kthyem nga Shqipëria, nga Kurtezi. Po, ju morët mostra. Jo, nuk ka të bëj fare me atë. Unë isha në Korçë Lirë duke shkuar, duke bler ato gjëra që duheshin për në shtëpi dhe shikoj këtë lloj domate. Pse e kam bërë këtë fotografi, nuk ka të bëjë me ato domate që kemi ne, po që është tepër e ngjashme. Dhe ajo që dua të tregoj unë është që e bleva, e konsumova. Ju e keni bler në tregun? Në Gjermani. Në Gjermani. Një treg në Gjermani. Po, në Gjermani. Edhe njëkohësisht e konsumuam dhe nuk kishe shije, sepse siç duket është edhe periudha që është rritur në një kohë që nuk ka pasur diell. Mund të jetë hibride, profesor? Po, besoj se do të jetë hibride. Me fjalë nuk kanë as afërsi nga ana gjenetike, nuk e dim, po nuk kemi bërë një studim të kësaj natyre. Ai që duam t'rregojmë neve është që ne kemi një pasuri. Nëse kjo është 70 ose 100 vjeçare, kemi një pasuri e cila mund të përdoret, materiali gjenetik që ka kjo lloj domate mund të përdoret në kryqëzime të tjera, sepse tregu është i aftë thithë këtë domate, nuk është në pjesën dormuese, me këtë nuk është që të gjithë domatet që janë në treg janë të verdha,
po kemi edhe të verdha. Domethënë që është një shembull që duam të sjellim ne për të sensibilizuar publikun që ajo që ne mund të na duket pa vlerë sot, mund të ketë vlerë shumë të madhe nesër. Sepse duke u futur në kryqëzime, kjo lloj domate mund të përdoret edhe në treg dhe duke u përdorur në treg, domethënë që mund të kenë të ardhura direkt të fermerit. Profesor, pak më përpara, profesor Berti tha që është 100 vjeçare, pra fermeri që e kultivonte. Në këto vite, ai ka ditur ta ruaj edhe për sa i përket plerimit, se dal nga dal me kalimin e kohës, a mund ta dëmtoj farën? Pra, nuk diskutohet që ka një lloj, se thua, ndikimi gjatë farës, gjatë prodhimit të farës, po ky ndikim është si negativ edhe pozitiv. Domethënë që në fundit duke pasur për një kohë të gjatë ato tipare që janë dhe që ruhen nguliten, Bertin korrigjon nëse jam gabim, nguliten më thellë dhe duke u ngulitur, domethënë që stabilizohet, sepse ky nuk është hibrid. Është një lloj që ne kemi gjetur atje, sepse po të ishte hibrid do kishte. Që do thot faktorët e jashtëm nuk është se kanë ndikim. Faktorët e jashtëm kanë ndikim, dhe ky ndikim është ndikimi i zonës. Dhe duke pasur ndikimin e zonës, domethënë që mund të flasim për një prodhim që është adaptuar këtyre kushteve që janë në këtë zonë. Dhe kur themi domatja e Korçës, domethënë që për zonën e Korçës kjo domate ka këtë lloj stabiliteti, i cila nëse do futet në kryqëzime të tjera mund të përmirësohen tiparet caktuara, po që nuk duhet përmirësuar gjithë domatja si në tërësi. Në tërësinë e vet. Domethënë që mund të marrim anën pozitive të ndikimit dhe jo anën negative. Po të ndërhyjmë këtu në këtë mes, ideja tani dakord, cilësia është e parë. Në fundit i kemi vënë një lloj etiketimi, është domate e Korçës, është domate e Kurtezit. Ky etiketim bën të mundur që konsumatori, duke u nisur nga kjo emërtesë, të kuptojë sa e vlefshme është, sa e cilësishme është, çfarë shije të ketë. Ne kemi shumë të lehtë të kuptojmë që prodhimet të cilat vinë nga zonat caktuara që janë të dalluara për një prodhim të caktuar, në tregje jashtë zonës kanë çmime më të larta. Sigurisht edhe abuzohet, nuk diskutojmë. Por kur thuhet moll Korçe, kur thuhet domate Korçe, kur thuhet fasule Korçe, përgjithsisht presupozohet që janë prodhime të cilat për zonën kanë një cilësi të caktuar që sigurisht është prej vitesh, gati dhe me shekull, dhe i ofron një lloj sigurie konsumatorit për cilësinë që ka. Dhe konsumatori niset pikërisht nga kjo emërtesë për të kuptuar që po mund të paguaj edhe diçka më tepër, mjafton të jetë e cilësishme. Fakti që familja e ka ruajtur për 100 vjet dhe vazhdon ta kultivojë, tregon që ka patur interes për të ruajtur këtë varietet ose këtë lantrac, po të përdor termin shkencor, për shkak të përzgjedhjes që ka bërë ai, të vetive të saj. Sigurisht fermeri ka vlerësuar vetit pozitive, shije, formë, rezistencë, përshtatshmërinë e kushteve të mjedisit, që sot është problematike, që juve diskutua me profesorin ndryshimet klimatike dhe pasojat e tyre në bujqësi, dhe këto produkte pikërisht janë të tilla, pra tregojnë vlerat për shkak të përzgjedhjeve shumë vjeçare të fermerëve, të cilët dinë të zgjedhin atë që është më e përshtatshme, por njëkohësisht çdo produkte janë mjaft rezistente ndaj ndryshimeve klimatike dhe janë përshtatur ndaj ndryshimeve klimatike dhe mund të shërbejnë për të hedhur në prodhim në masë më të madhe, po veçanërisht atë që thotë profesor Nazimi, për të marrë vetitë e tyre më të mira dhe të dëshiruara dhe për të implementuar këto veti, pra genet e tyre, vetit e tyre në varietetet e reja që mund të krijohen. Kështu që vlera e tyre është e padiskutuar. Ne këtu kapëm domaten, por zona tonë, po e marr e Korçë, Kolonjë, Përmet, deri edhe Përmeti, janë ende zonat mjaft të pasura me produkte
të tilla. Kështu që ne gjatë ekspeditave etno botanike. Kur e dëgjojmë nga ju, profesor, ka ende shpresë për ne si konsumator. Kemi gëshetuar ekspeditat etno botanike në kuadër projektit me ekspeditat dhe për gjurmimin e resurseve gjenetike. Ndjekim disa foto të tjera një rrugë edhe disa ekran? punë. Po. Ndjekim disa foto të tjera në ekran edhe profesorët i komentojnë, janë të realizuara sigurisht nga puna e tyre në teren edhe gjatë zhvillimit të këtij projekti. Bim mjekësore. Bim mjekësore. Jam në bim mjekësore, të marrë në zonën e Leskovikut, lule ake, lule akulli, trëndelin, po, trëndelin janë disa nga emrat që përdoren për të. Helichrysum është në emri latin i bimës. Ka vlera shumë të mira shëndetësore për të verdhën, për pastrimin e mëlçisë e tjera. Ndaj kërkon sa habitate të veçanta për kultivimin e tyre. Në zonën e Korçës nuk ka, do të po marr, kur them zonën e Korçës, rreth Korçës, kryesisht gjendet me shumicë zonën e Leskovikut, në Mershk, sepse kërkon klimë edhe më të ngrohtë kushte, por dhe tokat tipike gurishtore. Rritet në habitate gurishtore. Çfarë të bën ty më tepër përshtypje nga puna në teren në zonën e Korçës, në qarkun e Korçës? Nuk e di se deri ku ke arritur të punosh në teren, në cila zona i ke prekur? Unë kam qenë në Institutin e Perimeve dhe Patates, domethënë që zonën e Korçës unë e njoh jo sot, po e njoh më parë. Dhe kur flas për zonën e Korçës kam edhe një farë ndjesie me i fjalës sepse në fundit flas edhe për njerëzit dhe është afiniteti kulturor i kësaj zone dhe edukata që ka kjo zonë. Njerëz të lidhur me tokën. Po, njerëz të lidhur me tokën, njerëz me kam në tokë, jo vetëm të lidhur me tokën, njerëz të kulturuar edhe njerëz shumë punëtor. Unë atëre kam pas mbrojtur, kam pas qenë për kulturat qepore, për qepën, hudhrën dhe preshin. Dhe për të treja këto kultura, vetëm për qepën po të flasim, kemi ekotipet e zonës Korçës, e zonës Devollit, e tjerë, për shembull të qepën e Dishnitës, të Mirasit, Fëtëlinit që nuk më vjen në mend tani. Kemi ose qepën e ujit ose qepën me kokarkë që kultivojmë ne, janë ende dhe janë një preshin e Belortaz, për të gjitha kulturat. Domethënë që kjo pjesë ishte për mua e njohur dhe kjo ishte edhe një shtyse për të qenë pjesë e këtij projekti që ne po bëjmë sot. Ajo që në base duhet është pjesa tjetër e Anilës. Do vazhdojmë foto të tjera. Cila ka të bëjë me atë që tha dhe profesor Berti, që ka të bëjë dhe me traditën e zonës, me fjalë me atë që se si përdoren këto në zonat caktuara dhe çfarë ngjashmërish kanë këto lloj zonash me zona të tjera në Shqipëri ose edhe në Kalabri, fjera vjen. Meqense flasim. Profesore, kungull, shalqin, bostan, çfarë emërtimi ke? Kungull është. Kungull. Është kungull. Ai është kungull. Me që është do të ka dhe lule dhe frutin, ne kemi marrë edhe farën si resurs gjenetik për ta ruajtur, por njëkohësisht kemi gjetur informacion dhe përdorimin e kungullit. Të gjithë e dim kungulli si përdoret, por veç të tjerave përdoret dhe luleja. Konsumohet lule dhe zona e Ersekës ka të paktën 3-4 llojesh mënyra konsumimi të popullor të luleve të kungullit. Profesor, si konsumatore, me thënë drejtën, një pjesë e madhe e konsumatorëve nuk e dinin që lulja e kungullit mund të konsumohej vite më parë, se vitet e fundit ne kemi filluar një qasje tjetër ndaj sepse ka një ndikim përgjithsisht nga kuzhina italiane, sidomos, sepse ata e kanë përdorur shumë, e kanë në tradit. Normalisht as unë nuk e kam ditur që lulet e kungullit i kemi përdorur, ose të parë tani kanë përdorur në kuzhinë. Në ekspeditat që ne kemi bërë, lulja e kungullit na del në shumë raste në formën e që mbushen, po edhe në disa raste edhe si mbushje byreku. Unë vetëm dje kam parë fare rastësisht në në pjesën e Veriut, një restorant shumë të njohur në Shqipëri,
ku ishte pikërisht momenti kur ata demonstroni se si gatueshe lulja e kungullit, duke që është periudha tani që ato çelin dhe se si i zhysnin në vaj, e si i përgatisnin për gjithë ata që frekuentonin restorantin. E rëndësishme është që ne kemi patur traditë. Pa kur them ne kam parasysh shqiptarë në zona ndryshme. Dhe në Kolonjë ne kemi gjetur në përdorim tradicional. Pavarësisht se sot pastaj mund të marrë ato E kuptoj. të moderne. Por duke e patur sot mund ta përmirësosh, sepse pjesë edhe e traditës kjo është, përdorimi popullor i bimëve të cilën neve po e E studiojmë. rëndësishme është që është pjesë e jona. E traditës tonë. Ideja është që një pjesë e mirë e bimëve, për shkak të mënyrës se si njerëzit i kanë përdorur, i kanë parë në dobi të tyre, apo ju kanë bërë dëm, sepse ka edhe bimë të cilat në një moment caktuar ju kanë bërë dëm, njerëzit i kanë kategorizuar. Është një shprehje e famshme e Lukrecit që thotë ajo që është ushqim për mua për tjetrin është helm. Dhe nisur nga kjo, do të thotë që po, kemi këto bimë, të cilat unë nuk ja u di vlerën, ose unë i shoh jo të vlefshme për mua, por nëse gjurmoj thellë në traditë, nëse marr një informacion të dur, në zona caktuar, kuptoj që kjo bima që për mua s'ka asnjë vlerë, ose që për mua ka qenë shumë e dëmshme, e përdorur në një mënyrë caktuar, ka vlerë ushqimore, mjekësore, apo edhe për elemente të tjerë. Dhe në këtë pikë, unë bëhem ndërgjegjshëm që jo, kjo bimë nuk duhet shkullur, nuk duhet këputur, nuk duhet djegur, sepse në një moment të caktuar, po ndoshta ajo kultivuar, por të rritet për sa të vet, dhe nesër do më shërbej dhe mua. Ndjekin foto të tjera atëherë në ekran? Prap janë bimët e egra. Bimët e egra, do të kjo është një foto e marrë në periudat e ershme të pranverës. Në bime quhet kapusta, petasitis. Në çfarë zone e keni fotografuar? Në zonën e Dardhës është. Në zonën e Dardhës. Gjendet kudo, dhe është marrë dhe për ta ruajtur në herbar, por njëkohësisht edhe për të treguar, atë është fillisat, sepse kjo nxjerr në fillim lulen, mandej pastaj nxjerr gjethet. Për çfarë shërben kryesisht? Është mjekësore? Është përdoret edhe si bimë mjekësore. Si bimë mjekësore. Po, vazhdojmë. Pjepër i vjetër, do të thënë që kanë kultivuar në Kurtesë, por fatkeqësisht tash edhe aty megjithëse është një vend tepër malor, po themi, ose një fshat i thellë, edhe aty kanë filluar pastaj këto varietetet e reja të importit dhe gradualisht të importit po zvendësojnë të vendit. Çka është një problematik më vete? Një problematik që ne në fakt e kemi drejt diskutuar me profesorin edhe në një varieteteve tradicionale tonë. Duhet të kuptojmë që emërtimet që kanë vënë varieteteve shpeshherë janë lidhur me pamjen dhe është më e zakonshmja, por një pjesë e mirë e emërtimeve janë vënë pikërisht për shkak të cilësive që ka bima. Shumë herë lidhen edhe me të themi mënyra perceptimi kulturor sipas zonave. Në treg kam gjetur një lloj piepri vendi dhe kur ja kam sjell profesorit, kam marrë dhe emërtesën me vete. Të themi është një lloj emërtese që sot quhet diskriminues, por normalisht ajo është nisur nga ngjyra e frutit. Është një lloj piepri që quhet piepër evgjit. Po. Sepse lëkurën edhe piepri e ka me njolla të errta. Por unë nuk kam ngrënë për shembull në jetën time piepër më të mirë se ai. Më të mirë se ai. Nëse kemi foto të tjera? Punan teren. Në çfarë zone jeni këtu? Kolonjë. Zona e Kolonjës, drejt fshatit Kurtesë, po. Sepse projekti është i fokusuar në 5 fshatra të Kolonjës që bien në njërin në kryesisht cilat janë fshatrat, profesor? Është Kagjinas, Kurtesë, Qina Mradovick, Novosel, Gostivisht. Gostivisht. Dhe zona që këtu jemi drejt rrugës për në Kurtesë. Dhe rruga ka qenë mund ta shikoni mjaft e bukur kështu panoramike,
por ishte shumë e vështirë si rrugë. Edhe për faktin e shpëpullimit të këtyre zonave, kjo e bën ndoshta edhe pak më të vështirë. Për fat keq në atë kohë kishte rënë dhe ura, kishte kohë që kishte rënë dhe ura dhe ne jemi futur përmes lumit për të arritur në fshat. Dhe në një moment caktuar ti duhet të kuptosh që këta njerëz që po ikin nga këto zona, po lënë në hares edhe traditën e tyre që ka qenë jashtëzakonisht e pasur. Ka qenë jashtëzakonisht e pasur sepse profesor Dame e theksoi që zona e Korçës, Devollit, Kolonjës, Leskovik, Përmet, duke pasur një lloj klime, biodiversiteti natyror jashtëzakonisht të pasur, ka sjell me vete edhe një traditë kulturore mjaft të pasur, që raportohet përmes traditës kulinare, dhe gjithë kur vinë në këtë zonë kënaqen me kuzhinën që ofrohet, përkthehet në traditën e përdorimit mjekësor. Pra, një pjesë prej nesh nuk marrim mundimin të marrim mjekime në farmaci. Gjithë përdorim çajin e malit, gjithë përdorim dëllin, gjithë përdorim urizin, sepse i dim vlerat e tyre, i kemi rreth e rrotull gjithë. Të gjithë mund t'i shohësh njerëzit duke mbledhur manafera, duke mbledhur thana, duke mbledhur murizin ku mund t'a gjejnë. Nga ana tjetër, ka një gjithë kjo traditë sjell me vete edhe një mënyrë caktuar jetese që përkthehet edhe në mënyrën se si jetojnë, si hanë, si reflektohet në besimet e tyre, që lidhen me fen, me besdytnit, ritualet e kështu me radhë, po pse jo shprehet edhe në art. Dhe kjo është mjaft interesante për të zbuluar pse pikërisht kjo zonë është një nga zonat më të pasura nga pikpamja jo thjesht e diversitetit natyror, po e biodiversitetit kulturor. Okay. Do ndiqen tani një grup fotosh që në fakt janë vizatime dhe profesorja Lëvimsi do na tregoj çfarë janë këto vizatime. Janë realizuar nga nxënësit e shkollës 9 vjeçare Petronini Luarasi në Ersek. Në Ersek. Ja i ndjekim, janë një grup piktura shumë interesante. Në fakt, në momentin e parë kujtova se ishin fotografi, i kanë realizuar kaq mirë, sepse duke qenë edhe pjesë vetë territorit, ata i shohin edhe nga afër, të gjitha llojet. Është një mënyrë shumë e mirë edukative për brezin e ri, për të kuptuar pse jo, edhe vlerat që bart zona ku ata jetojnë. Profesor, ke bërë studime dhe ke shëtitur në shumë vende të botës dhe je përqendruar në studime dhe në vendet e Mesdheut edhe në ato të Europës Juglindore. Do të sa bëj pyetjen sepse nëse do duhet të veçojmë pak Shqipërinë, cilat janë vlerat që na bën ne të diferencuar nga këto vende? Shqipëria është një vend që ka një terren të thyrë. Duke pasur një terren të thyrë, domethënë që kemi ka një terren të thyrë dhe shtrihet nga jugu në veri për koincidencë ose jo nga një zonë e ngrohtë në një zonë të ftohtë. Duke pasur këtë lloj ndryshimesh, domethënë nga zona e ngrohtë e Mesdheut në zonën kontinentale dhe njëkohësisht nga ultësirat në lartësi, kemi një diversitet shumë të lartë të bimor, e cila dashje pa dashje në krahasim me sipërfaqen e vogël që kemi ne, e bën Shqipërinë që ajo të jetë ndër vendet më të pasura në këtë lloj drejtimi. Edhe në krahasim me popullatën, sepse jemi një vend i vogël që kemi një popullat relativisht të vogël, domethënë që nëse flasim për frymë të banorëve, prap kemi një lloj diversiteti të lartë. Këto janë ato për mendimin tim që e bëjnë Shqipërinë të dallueshme nga vendet e tjera, por unë nuk dua të përsëris ato që tha Anila, nuk do të them dot më bukur, kjo ka të bëjë edhe me diversitetin kulturor. Domethënë që duhem parë të dyja pranë njëra tjetrës, domethënë që nëse flasim për përdorimet që gjejnë këto lloj bimësh në art,
dhe në artin e kulinarisë për shembull, ose në artin e zbatimit të tyre nga ana mjekësore, ose edhe aq bukur në artin e fëmijëve që bëjnë, domethënë në art të vizatimeve, dhe njëkohësisht edhe në gjuhën e folur dhe në këngët dhe në traditat e vendit, domethënë që ato ja shtojnë akoma më tepër bukurinë dhe për këtë jemi se thua edhe shumë miradies edhe për për fondacionin që e ka që e mbështet këtë projekt, sepse kemi arritur që të gjejmë një gjuhë që megjithëse jemi të profesioneve të ndryshme, prapse puqemi me ato që ka të bëjë ka bërë Natyra bashkë. Që ka të bëjë me kombin dhe ka të bëjë me vendin edhe me kombin. Domethënë që në fundit krijohet mundësia për t'i parë këto në një këndvështrim, në disa lloj këndvështrimesh. Dhe kjo e bën, se thua, akoma më të bukur këtë lloj projekti që ne po ndjekim. Profesor, të falenderoj shumë, do doja gjatë të qëndronim së bashku, po jeni gjithmonë të mirëpritur, besoj do të ritakohemi së shpejti sepse ju do të riktheheni në qytetin e Korçës dhe jam e bindur që nga puna në terren që keni bërë së bashku keni evidentuar pse jo, edhe gjëra të tjera që mund t'i ndajmë me teleshikuesit dhe që mund të jenë shumë interesante që pse jo, në fundit mund të trajtojnë edhe problematika që lidhen drejt për drejt me komunitetin. Ju falenderoj, ju uroj punë të mbarë në gjithë projektet tuaja dhe angazhimet që keni. Profesor Anila, falemderit edhe njëherë për prezencën tuaj. Profesor Berti, jeni gjithmonë i mirëpritur për të folur për gjithçka që ndodh në Fakultetin e Bujqësisë. Ju falenderoj që hapni tema të tilla që ja vlejnë, sepse kanë të bëjnë me interesat e pasurive kombëtare. Dhe me interesin e drejt për drejt të konsumatorit. Të konsumatorit. Falemderit. Ju falemderit. Falemderit shumë. Mirë, ne do ndajemi edhe për sot. Ju falenderoj që zgjodhët ekranin e RTS Korçës. Shpresoj që të kemi kaluar një mbrëmje të këndshme. Do të rishihemi te internatshme. Do të kemi të tjerë të ftuar të tjera tema. Natën e mirë.